Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Emri i saj është shumë i njohur për ata që për vite me radhe kanë parë në teatr, në seriale, por edhe duke prezantuar emisione e spektakle të ndryshme në ekran. Teuta Krasniqi është aktore e lindur dhe sado që vitet kalojnë, ajo sërish shkëlqen, duket bukur dhe gjithnjë me charm. Teuta ka kohë që nuk është parë shumë e angazhuar në televizion, por roli i Sarandës tek kafeneja jon bëhet më mend edhe sot e kësaj dite. Aktore së fundmi shfaqet me plotë gjata dhe të drejta, duke i tradhtuar pra kaçorelat, të cilave megjithatë u është kthyer sërish dhe prapo duket fresh dhe mjaft lozonjare në pamje.